Me detyrimin për të fituar, kombëtarja luan sonte duke nisur nga ora 20:45 në San Marino, ku gjenzimve nuk u lejohet asnjë hap falës ndaj rivalit modest me nivel amator që në renditjen e FIFA së mban vendin e fundit. Shqipëria përballet për herë të parë me San Marino në ndeshje zyrtare, ndërsa të dyja miqësore të zhvilluara deri tani, kuqezinti kanë fituar. Për shkak të dëmtimeve, trajneri Edi Rea pritet të bëjë disa ndryshime në formacion. Edhe në konferencë, italiani e ka shpallur që në por do të jetë strakosha e Jo Berisha, ndërsa mbrojtësi Ismaili është në dyshim dhe Hysaj mund të luajë në treshen e mbrojtjes së bashku me Gjimshitin e Ajetin ose Veselin. Në mesfush, i sigurt është aktivizimi Barrios e Laçit në qendër, ndërsa titullar priten edhe Roshi, Lenjani e Çokaj. Në sulm, Cigalleshi do të jetë titullar dhe në krah të tij do jetë Manaj ose Ozuni. Pra kombëtarja do të bëjë ndryshime në çdo repart, por objektivi mbetet i njëjtë. Ndaj një rivali si San Marino, 3 pikët janë detyrim. Ndërkaq në grupin B kualifikues, Kosova sfidon gjigantët e Spanjës në Sevilla. Dardanët e humbën ndeshjen e parë ndaj Suedisë dhe do të kërkojnë të bëjnë surprizën, megjithëse është shumë e vështirë. Spanja nuk e njeh Kosovën dhe në konferencën e trajnerit Shaland, menaxheri i ekipit e ka detyruar një gazetar spanjoll që të përmendë emrin Kosovë, moment ky që bëri xhiron në rjet. Spanjë-Kosovë luhet në 20:45.